transport în regulimin. Ok. Sara. Transport. Sara, ti ju lutem. Transport. Ju lutem. Sara, un meritoni dhe fationi. Drim ta një qojmë kush geli, jemi në kushin. E, futë dhe lisi. Një minutë, Romeo, të lutem. Të lutem, Romeo. Edhe një herë, Sara Eriola meriton Fation në guzhin. Me, ga, jo, prit një minutë. Duhet dhe një gocë ekstra. Fillimisht janë këto. Në living do jenë Graciano, do jetë Lisi, do jetë Albi, që do merë me fshesën me korent, me pastrimin e gjamave dhe poltroneve. Po, në dhomë të gjumit, në pjesën e djatë, ku jam unë në dhomën e parë, do jetë Lediona, dhe në dhomën e dytë, Heidi. Mbetet në fuqi akoma ligji i larjes së pjatës se cili person vetë, dhe pjesa që çdo valigje duhet jetë e mbyllur. Tani, Gazi, Juli... Po, në mënyrë të regullë, sa të përfundoj vendarjen edhe mund të mjepni pa tjetër dhe ju sugjerime tuaja që e mirë pres. Gazi, Juli dhe Vesa do jenë në pjesën e barit të mirë mbajtjes dhe të pjesës jashtë. Arta, Vesa? Roza, Arta, Roza, Rike do merën me dushet, me banjon, edhe pjesën e korridorit tala prit, vetëm banjon e femrave, tek banjoja e meshkujve, do bëhet me rotacion gjatë ditëve të javës, që të mos i vëmë askujt mbi shpinë të pasur banjot me që e ka me merak. Dhe ju gocat me rotacion janë porosit 100 pako, 100 pal doreza një përdorimshme, kështu që do jeni në rregull. Atëherë, Ilnisa. Kemi ato pa tjetër, po dorezat fillimisht. Gjithsesi, Ilnisa, Dea dhe Egla do jenë tek lavanderia, me qënë së është punë. Tani kush ka ngelur, Gabriele. Kush dhe jetë lavanderia? Ha? Ilnisa, Egla dhe... Dea. Ok, do punoj vetëm Egla, se dihet. Ok, Gabriele jo, do na bëj... Pse thua ashtu ti? Një minut, një minut. Jo, se unë të bëj ndarjen, ju lutem, ju lutem. Bardhi dhe Gabrieli do bëni suport te kuzhina me qenë se është më e vështira. Kështu që bëjnë dy goca, katër çunda me qenë se është dhe... Tani, e kemi paka shumë parasysh... Po, pa tjetër. E boj dikush ato makarona se vdiqa, marova. Unë thash mund t'i bëj pastat në qofë se dikush asiston në larjen e enve. Ata që janë kuzhinë pra? Dhe është okej për mua. Që dhe ata që janë kuzhinë dhe të një funksion. Këto janë okej në regull atëherë. Kush është në kuzhinë? Jeni okej me ndarjen e punëve, gjeni vetën mirë. Në regull. Se vdiqa më. Okej. Dhe një herë, ushimet në ekspozitor. Do doja të më shprek e shumë. Ishtë pa problem. Edhe lem gazin pushim, se? Po, gazin, s'ka problem gazin. Kush ishtë pushim? Do t'lejmë pushim. Jo, gazin. Kush ishtë mura? Pjatë, gaze, te, se nuk dorim të mbjetë, dhe diqka, tek enët, hidhini në qëpse ka të pruar ushqim, hidhini para se ta vini në lavaman, ju lutë. Po, kur ka pisliqe, po kur ka ushqim, pastat po i vë, unë i kam vënë. Je gjigande, je gjigande. Se gjinata e në poshtë. Pak të nuk shumë. Dhe s'po e vojnë, mas ne edhe po vinë erë e keqe. E pjanta me peshk. Jo, është këtu t'ju. Se ka ndodhë në ma për para. Peshku më rrujtë është e të mërshme. Bëftë mirë, Sara. Si hojnë. Dhe që si hojnë. Veq i lojnë katastrofë. Se shi ato kot i morëm se... Po, dhe po. Perfekt, unë jam happy me ndarjen e punës. Tarita-ta-ta-ta. Tarita-ta-ta-ta. Ha? Jo, sepse nuk ka rezultat puna. Plus që është një punë që mund bëjt letësish nga dy persona, Romeo vesh. Ska një. Ja, ja. Që katër jof. Që katër jof. Që katër jof.